dhe janë 8.4% si pasin statet në muajshin, në muajshin e partë të vitit kaluar. Prap 8.4% e mere dhe 10%, është gjysma e 20% që të parasëritur. Në këtë kuptim, unë si ekonomist, kam aq moral dhe dije që të them që pjesa më e madhe këtyre parave do të shkojnë për konsum dhe i bën mirë vendit. Prandaj edhe e gjykojmë pavarësisht riskut, pavarësisht sfidës së inflacionit, jam shumë dakord me këtë shqetësim që ti jep, por ama ato 106 milion euro që janë para shtes vetëm për këtë rritje 20% deri në korrik, gjykoj në korrik do të arrisë qeveria korrik të këtij viti, për këta 75-80 mijë punonjësit do i bëjnë mirë ekonomisë. Kemi gjithashtu edhe taksa shtesë, nga 1 janari profesionet shumë drejt, e kemi folur, po taksat shtesë janë 28-30 milion euro, në qoftë se mlidhen gjitha, sepse kemi edhe ato marifetet që mundet ta përgjysmojnë, bëhet gjysma gjel rrugës, ja gjithë të viti, taksa e profesionet që këtë taksë mos qojnë në informalitet. Tani, logaritë edhe 30 milion, po ja 35 milion, po t'ja 5 milion. 35 milion me 106 milion. Unë jam ekonomisë, bëj logaritë. Prandaj i quaj një të mirë të madhe dhe rritjen e pagave. Dhe po të kishim grafikët sot, edhe nga mbrapa të flisnim me grafikët, do të shikoni që jemi edhe me parashikimit për rritjen e mesatares së rrogës në shtet të kujt, të Maqedonisë Veriut, të marit të zi që kanë mesatari si mesatare, pra pagat shtetërore më të lartë në rajon. Ne mund të thonim Serbia, jo Serbia renditet e 4 tani, është pas nesh. E ka më pak se sa 900 euro. Pare, përsa i përket pagës mesatare. Ne jemi vendi i tretë. Vendi i tretë. Ti japin Cezarit atë që është e tij. Vendi i parë është Malizi. Malizi. Se vendi i dytë është interesante. Ne refuzuam në 2006-ën i dashuri lir, po të kthridhemi në histori, nëse më lejon vetëm 30 sekonda. Kë të bëj siç u bë Porto Montenegro, të bëj Porto Durazzo. E refuzuam atëherë. Malizi që nuk e refuzoi, tani ka pagën mesatare në shtet më të lartë në rajon, 998 euro. Ne që flasim tani, e kemi 720 euro, sepse shpresojmë me 20% që të na shkojnë 900 euro. Ne e kemi 720-740 euro tani. Kur të shkojnë 900 euro, prap Malizi do rrisi diçka, sepse ka një turizëm të jashtëzakonshëm, ne e dimë. Porti Durrësit do ta çojnë vendin e parë? Po. Porti Durrësit ishte një po e plotë. Plot, sepse por, shikoj Porto Montenegro 20 vite përpara, po. Po në 2026. Jo në 2024. Në 2006 u bë në Maltëzi, besoj ke qenë në Porto Montenegro, që është në rregulli. Sepse kemi fqinje, kemi gjitonë edhe shkojmë, kemi mundësinë aq sa ta shkojmë dhe ta shohim. Atë në rregulli, po ta kishim ne në 2006, që do ndërtohej kuptojmë 2012 dhe 2013, ama po ta kishim, sot nuk do flisnim për 900 euro në mes të këtij viti. E lëm kredhjen në histori po, dhe të kthehemi ke gjërat e mira, por edhe sfidat po, e këtij viti. Ngjarje të tjera të rëndësishme të ekonomisë shqiptare që pritet që të ndodhin në 2024.